Mirë mbrëma të gjithve, uroj që keni pas një javë fantastike, dhe kur them fantastike, nuk dua të them pa probleme. Ne të gjithë kemi atë shprehjen që jeta është me bollë sfida dhe me probleme, por shpresoj që të gjithë ne të mund të gjejmë shpresën tonë në Zotin edhe përmes problemeve, edhe kur kemi ditë mira, po dhe kur kemi ditë jo të mira. Si që shikoni nga video, këtë muaj kemi filluar këtë serinë që kemi quetur Virtytet, për cilat flet shkrimi ka shumë, edhe javën që shkoi afrimi ka ndarë për bujarin, edhe se si mund të shkoj një jetë me bujari. Sot unë do flasë për urtësin edhe për ulësin, janë dy tema duke ndoshta afër me njëra tjetrën, kanë fakt pak ndasi, edhe do të shikojmë se çfarë thot fjala e Zotit për këtë. Mora një thënie të Sokratesit, tha urtësia do të thotë të dim që nuk dim asgjë. Më pëlqeu vetëm si thënie. Do të thonë, të kuptojmë tha që ne nuk dim asgjë, kjo është urtësi në fakt. Edhe John Maxwell, një pastor i njohur, edhe për shumë vitesh, tha një burr duhet të jetë i rritur mjaft të pranojë gabimet e tij, i zgjuar mjaft të përfitojë nga ato dhe i fuqishëm mjaft për t'i korrigjuar ato. Kështu që lexojmë disa vargje. Unë si fillim kam zgjedhur tre vargje të ndryshme nga fjalët e urta, edhe vetëm do t'i lexoj shpejt. Tek fjalët e urta 8, 32, 36, shikoj se çfarë thot fjala e Zotit. Tani pra, më dëgjoni o bi, lumë ata që ndjekin rrugët e mia, dëgjoni këto mësime, tregoni të urtë dhe mos i hidhni poshtë. Luma i njëri që më dëgjon, duke u gdhirë çdo ditë te portat e mia dhe duke ruajtur shtalkat e portave të mia, sepse ai që më gjen, gjen jetën dhe siguron për krajën e Zotit. Por ai që më katon kundër meje, i bën të keqe vetvetes. Të gjithë ata që më urrejnë, duan vdekje. Një kapitulli 3, vargu 13, thot, luma i njëri që ka gjetur diturin dhe njëriu që ka përfituar arsyen. Kapitulli 24, 13, dhe në 14, birim ha mjaltin sepse është i mirë. Një hua mjalti do t'jeti i ëmbël për shien tënde. Kështu do të jetë njoja e dituris dhe shpirtin tënë. Në rras e i gjenë, do të ketë një të ardhme dhe shpresa jote nuk do të shkatërohet. Përpara se vazhdojmë tutje, le të lutemi. Mirë. Perëndij i madh, ne të jemi mirënjohës. Ne të falenderojmë për fjalën tënde. Unë lutem sot që ti do të na bekosh me zbulesë që vjen nga ti. O Perëndi, gjërsa lexojmë shkrimin, fjalën tënde që sjell jetë me bollëk, të lutem eja dhe sill këtë jetë brenda nesh, brenda zemrave tona, mendjes tonë. Lutem në emrin tënd, Jezu Krisht. Amen. Siç e dini, Bibla ka një libër të tërë që i është përkushtuar urtësisë diturisë. Edhe pa tjetër, ka dhe kapituj dhe libra të tjerë që flasin, por një libër i tërë, edhe quhet fjalët e urta. Solomoni shkruajti 29 kapituj fjalë të urta, dhe këto fjalë të urta, për ju që i keni lexuar, duken, unë i them, receta të shkurta, të thjeshta për tjetuar me perëndishmëri. Shpeshherë kur unë lexoj në shumë mëngjese, kur marr fjalët e urta, është ndoshta vetëm një varg që thotë vëre fjalën time
përpara çdo gjëje. Ë? Unë vetëm jam duke thënë tani. Edhe vetëm kjo, vetëm një thënie e tillë, ti del në shtëpi, nga shtëpia dhe ndoshta të ndihmon për gjithë ditën. Është e thjeshtë, e shkurtër, e qartë. Fjala e Perëndis në fjalët e urta është shumë troç. Ë? Edhe më pëlqen sepse Perëndia e ka vënë këtë një libër të tërë, 29 kapituj. Dy kapitujt e fundit u shkruan nga Auguri dhe nga mbreti Lemuel, por 29 u shkruan nga Solomoni. Temat më të rëndësishmi që ky libër prek është urtësia, kuptimi, ligjet ose urdhrimet e Perëndis, mëkati dhe paullësia, krahasimi ndërmjet rrugës së Perëndis dhe rrugës së njeriu. Patjetër, ky libër na mëson, na këshillon që urtësia është tepër e rëndësishme në jetën tonë me besim. Madje ne do të lexojmë më poshtë disa vargje që është tekstualisht në këtë mënyrë, na urdhëron, thot, biri im, fito urtësi, fito mençuri, fito zgjuarësi. Pra, është në mënyrë urdhërore, nuk është thjesht mirë, ndoshta po e lexuam ndonjëherë shkrimin. Por thot, fito, thot, është në mënyrë urdhërore. Letë lexojmë, unë kam marrë pasazhin tek kapitulli 4, nga vargu 1 deri në 13. Leta lexojmë bashkë. Dëgjoni o bi mësimet e një ati dhe tregojni kujdes që të mësoni të gjykoni. Sepse ju jap një doktrinë të mirë, mos braktisni ligjin tim. Kur isha ende fëmijë, pranati tim, një mzak dhe i dashur në sytë e nënësime, a i më mësonte dhe më thoshte, zemra jote të kujtoj fjalet e mija, ruaj urdhrimet e mija dhe do të jetosh. Fito dituri, fito gjykim, mos i harro fjalet e gojësime dhe mos u largo prej tyre. Mos e braktis diturin dhe ajo do të të mbroj. Duaje sepse ajo do të ndihmoj. Dituria është gjëja më e rëndësishme, prandaj fito diturin. Dhe sikur të humbasësh ato që ke fituar, ato që ke fito diturin. Por lëvdoje dhe ajo do të lartësoj. Ajo do të jap lavdi, por që se ti e përvecon. Ajo do të vërë mbi kokën tënde një stoli për inuri, do të rrethoj me një kuror lavdije. Dëgjo birim, pranoj fjalët e mia dhe vitet e jetës sate do të shumojnë. Të kam mësuar në rrugën e diturisë, të kam udhëhequr në përshtigjet e ndershmërisë, kur do të ecësh, hapat e tua nuk do të pengohen. Kur do të vraposh, nuk do të pengohesh. Rroke mirë këtë mësim. Mos e lër që të shkojë kot. Ruaje sepse ai është jeta jote. Tek vargu 5, 6, 7, sa po lexuam, Solomoni na urdhëron, fito, thot, fito urtësi. Jam i sigurt që prindrit tan apo paraarsit tan, me një mënyrë apo tjetër, kanë marrë disa gjëra nga shkrimi, apo jo. Në qoftë se je rritur me atë thënien që është më mirë që njeriu të di se sa, edhe sa po e lexuam, nuk e di se si gjyshit tan apo paraarsit tan nga e lexuan, nga e kapën, por këtë e thot shkrimi, fjala e Zotit. Më mirë që të dish se sa të kesh. Tek 90-a, që gjithë besoj mund ta dini, thot, frika e Zotit është parimi i diturisë ose fillimi i diturisë dhe njoja e të shenjtit është zgjuarësi. Frika ndaj Zotit
është fillimi i urtësisë. Pse? Pse thot Solomoni këtë? Për shkak sepse kur kemi frikë Perëndin, unë tani jam duke folur në të kundërt, kemi respekt për fjalën e tij, për ligjin e tij. Mësojmë të bindemi atij. Frika e Zotit na sjell në të kuptuarit e Perëndis. Se çfarë do Perëndia prej meje si njeri? Çfarë do Perëndia prej nesh si njerëz? Në nështrimi dhe për ulja, në nështrimi në për ulje, të përulim vetët tona dhe të vëmë atë të parin. Kjo është çfarë bën urtësia në ne. Tani, kur njeriu kupton, kjo është se si e kam formuluar unë, kur njeriu kupton ligjin e Perëndis dhe e zbaton atë në jetën e ti. Unë bëra në fakt disa kërkime mbi fjalën diturie dhe urtësi, edhe në fakt në shumicën e rasteve, në 29 ose në 31 kapitull të fjalës turta, është përkthyer dituria, dhe gjithë ne e dim çfarë do të thotë kjo. Nëse, si themi ne për dikë që ai është i ditur, ai është i mençur, me pak fjalë, jemi duke thënë, ky person ka mirë informacion, qoftë kjo informacion të përgjithshëm, qoftë kjo informacion të përcaktuar. Por ama është mirë, ka dituri, ka njohuri për një fushë të caktuar. Mirë? Urtësia ka të bëjë jo vetëm me të pasurit informacion, por gjithashtu mbi të vepruarit mbi atë informacion. Pra, dituria është më shumë, si thash që unë si Landi marr informacion, fjalën e Perëndis e kuptova, e lexova, kjo është se çfarë thot shkrimi, kjo është një uri, e kupton? Të qenurit i urt në këtë rast është që unë veproj mbi këtë informacion. Unë hidhem në e marr këtë informacion dhe e vë në zbatim në jetën time dhe këtu themi, ky person është person i urt. Shpesher, edhe sot e kësaj ditën, shoqërinë tonë, ne i referohemi, kur një person është, po, ai ka urtësi. Ai, ma dje themi shpesher, është i rraur me vaje me uthull. Kjo do thotë që ky ka marrë këtë informacion, pa tjetër, diku, nuk ka rëndësi, por gjithashtu dhe e vënë në praktik. Dhe gjërësa e vënë në praktik, ky është tepër. Shpesherë ndoshta do them, ai është tip i shkathët, është tip praktik, ai është i urtë. A më kupto? Për këtë po flet Solomoni në 29 kapitull. Pra, ai po flet për këtë urtësi. Mirë? Frika e Zotit është fillimi i diturisë, edhe jo vetëm në kuptimin se ajo është hapi i parë në të jetuarit me mençuri, por edhe në kuptimin që të gjitha karakteristikat e urtësisë pasojnë si rrjedhoj e frikës ndaj Zotit. Çfarë duhet të them me këtë? Frika e Perëndis, nëse do të lexojmë patjetër gjithë kapitujt tek fjalët e urta, dhe këto që unë sapo thash janë si receta të shkurtra. Mos bëj këtë, bëj këtë. Receta të shkurtra, vargje shumë të thjeshta, të qarta, dhe kur fjala Perëndis është duke më thënë mua këtë, i përulur, dëgjoj atin edhe nënën tënde, bindju ligjit Perëndis, e kështu me radhë, po të jemi duke i parë gjitha këto. Po këto më sjellin mua, kur unë po e marrë këtë njohuri dhe po e zbatoj, kjo do të thotë, unë i friksohem Perëndis. Kjo do të thotë, kem kuptim për Zotin.
që ai është i vërtet, që ai ekziston, që gjendet një jetë e përjetshme, sakrificin që Krishti ka bërë, pra të gjitha këto, kjo do të thotë, unë e marr tani këtë informacion, edhe i friksohem Perëndis. John Pipe, një pastor, predikues i njohur, tha, një nga arsyet më të rëndësishme për të fituar urtësi, është sepse duke fituar urtësi, ne njohim të vërtetën dhe lumturinë e përjetshme. Kjo e fundit që ai thotë të njohim të vërtetën dhe lumturinë e përjetshme, në fakt ka të bëjë ne të gjithë këtu besojmë në Perëndin. Patjetër. Besoj edhe po të shkojmë aty jashtë, edhe po të ndalojmë disa njerëz sot në moment, do thotë patjetër besojmë në Perëndin. Ne besojmë në Perëndin, po besojmë në Krishtin Jezus që ka ardhur për mëkatet tona dhe është kryzuar. Pra, ne po shkojmë pak në mënyrë më specifike tani. Mirë, nuk jemi duke besuar, po, është një është diçka e madhe atje, keni dëgjuar njerëz, është diçka, po, është një fuqi e madhe aty. Por jo, Bibla na flet shkoqur edhe shumë qartë që ne të cilët besojmë në Krishtin Jezus, dhe kemi vënë Perëndin të parë në jetën tonë, kjo nuk është thjesht për një jetë, le të them, për një jetë me një moral më të mirë, për një jetë për të sjellë pak më mirë. Se nuk ma do mendja, unë të them drejtën i pari, nuk do bëja këtë gjë. Nuk do ta bëja këtë gjë, vetëm thjesht për një moral të mirë. Por, unë kam frikë Zotin. Kam frikë Perëndin, sepse ai ekziston dhe është i vërtet. Dhe ky fakt më bën mua të marrë tepër seriozisht fjalën e tij. Nëse ai po më thot, Landi, të duhet urtësi. Të duhet urtësi, fito urtësi, fito mençuri në fjala ime. Jezusi, unë do marrë vetëm dy pasaje, kur Jezusi tek Ungjilli tha dy shëmbulltyra. Njëra është tek Mateu 7:24, tha, prandaj ai që i dëgjon këto fjalët e mia dhe i vënë në praktik, mund të krahasohet prej meje me një njeri të zgjuar që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkëmb. Me një njeri të urt. Nëse e bëni këtë, tha Jezusi, je njeri i urt. Ke urtësi. Ai që vë në zbatim dhe në praktik këto fjalë është i zgjuar. Tani, ne dim që të vësh fjalën e Perëndis në praktik, në të përditshmen, nuk është edhe aq e lehtë, apo jo? Jeni dakord me mua? Nuk është kaq e thjeshtë. Është e vështirë, her pas here, është e vështirë sepse ti duhet të jesh i drejtë kur po të bëhen pa drejtësi. Kur ai tjetri po ta hedh, kur ai tjetri nuk po tregon dashuri, hir, gjitha këto, edhe ti duhet të jesh ai sepse duket e kemi kapur pak veten në lak, themun, sepse ne tashmë e njohim fjalën e Perëndis. Edhe për shkak sepse e njohim të vërtetën, duhet të veprojmë mbi këtë bazë. Dhe deri diku unë them është lak sepse unë tashmë e di, ndoshta kam pak inat me plumbin, se çam bëri dje qyshtek. Po e vërteta më thot, fale plumbin, me vrap fale, duhet i kërkosh falje. Po Zot, po me vërtet ai e kishte fajin, ishte problem shumë i madh, a kupton? Fale. Kjo është fjala që më thotë Krishti, Perëndia. Pra kjo dituri nuk është vetëm njohuri, informacion,
kthehet në urtësi informacioni, kthehet në urtësi kur unë vendos ta bëj. Kur unë vendos jetën time dhe bëj. Ja? Tek Mateu 16:26, Jezus i tha, sepse ai që do të doj të shpëtoj jetën e vetë, do të umbas. Por ai që do të umbas jetën e vetë për hirin tim, do të gjej atë. Pra me pak fjalë, Jezus i ishte, nëse je i urt, je i mençur, humbe jetën tënde. Ta humbi jetën time. Sa njerëz ju kanë thënë vetëm këtë vit, si jemi dakord me atë çfarë bëni ju, jeni pak, keni shku shumë larg ju besimtarët. Sa? Je i humbur, po, nuk je mirë ti. Kupto, parë ndoshta mund të jenë njerëzit të familjes që janë afër, komshit apo miqt më të afërt. Ama tani mos u bëj kaq tani edhe ti kaq fetar, kaq, kupto, bëj ti, domethënë kështu, kaq i drejti, a kupton? Jezus i thot, hidhe jetën thot, nëse do ta fitosh. Hidhe, gjuaj, thuhet në Kosovë. Gjuaj thot. Hidhe jetën tënde që ta fitosh. Tani kjo logjik me të vërtet është e vështirë. Që ta marrë jetën ti me landi dhe ta hedh. Është e vështirë, është shumë e vështirë. Por gjithë ne që jemi besimtarë, është e vështirë. Sepse mund duket në njerë që kam një këmb në botë edhe një këmb nga Perëndia. Edhe, si thot Pali, e gjej veten time, thot, duke bërë gjëra që s'dua t'i bëj, thot, po ja që e kap veten time, është natyra e mishit tim, natyra e egoizmit që unë jam, mëkati im, më treq, po nga ana tjetër, unë kam shumë dëshirë që ta humbi jetën, se dua ta fitoj. Urtësia që shohim nga fjala e Perëndis këtu, po t'jemi duke bërë logarit, le të them kështu, ndoshta pa tjetër, sepse disa prej nesh jemi tipa emocional, disa jemi pak më me logari. Logaria këtu thot, do t'a humbësh, do t'a fitosh. Nëse nuk kesh dorë nga kjo jetë, vje keq, thot Jezusi. Edhe ti e tani, mirë, s'na del logaria, në asnjë mënyrë. Kjo është urtësia e Perëndis. Edhe është shpesher, ose në shumicën e rasteve, është e vështirë për ta marë fjallën e Perëndis dhe për ta jetuar. Por, nuk është e pamundur. Prandaj besojmë, sepse nuk është e pamundur, është e mundur, thot, me Perëndin. Tani, çfarë dua unë të theksoj vetëm këtë kjo pikë, ke fitot diturinë, që po thonë fjalë të urta. Ne të gjithë në të përditshmen tonë hasim në këtë luftë shpirtërore, në mendje dhe në zemër, që ta bëjum këtë apo mos ta bëjum këtë. Njohuria ime, ndoshta unë kam lexuar në shkrim që më thotë këtë, por po ju them, nuk ka rëndësi ke 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet që e lexo Biblën, shkrimin, do tjetë e vështirë, po ju them, edhe kur t'jeni 80 vjeç. Për sëri, sepse përndeshemi me mëkatin edhe me egoizmin ton. Dhe që unë vetëm ta di, po unë e di atë vargë, sa herë kam lexuar atë vargë. Pyetja këtu që do të thoja unë, si po e bën? Ku je me të bërit e ati vargu? Ku je? A mund të ndoshta t'i hapësh një vlerësim, ta shikosh pak veten, sepse unë them, njohuria, unë shpeshherë them, po të bëj, ndoshta 5%, 10% ndoshta shumë, për ndoshta 5% ose 10% të asaj njohurie që unë kam, unë nuk e di se çfarë do ndodhi ndoshta në Tiranë. Kupton?
sepse njohuria jonë gjithmonë ecën shumë më përpara se sa veprat tona dhe jeta jonë. Kështu që dua t'ju nxis kur po flasim të fitojmë këtë urtësi, nuk jemi duke folur për informacion vëllezër. Jemi duke folur të marrim këtë fjalë, ta shikojmë të si absoluten që shpeshherë ka ditë që nuk e shohim si absolutën dhe të vërtetën absolute më të madhe, dhe ta vëmë, ta bëjmë. Mirë? Do prek shumë shkurt të kromakët 12.2, gjithashtu na flitet të kromakët 12.2 edhe gjithashtu të kolosianët 1.9, kur flasim për këtë diturin, për informacionin dhe për të bërit e këti informacioni ose të vepruar mbi këtë informacion, nuk është vetëm kaq në fakt, sepse Biblia na flet edhe për një gjykim, kur flasim për një pjekuri që ka të bëj me emocionet tona, me mendjen tonë, me zemrën tonë. Mirë? Letë lexojmë vargun Romakët 12:2 që thotë, por transformoni me anë të ripërtëritjes së mendjes suaj, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosuri, vullneti i Perëndis. Me pak fjalë, është duke thënë, transformo mendjen, zemrën lëndi, transformoje, që dhe thotë ta transformoje. Ti marrë këto mendimet e mia, kur kemi të bëjmë thash me mendime, mirë, ti marrë këto mendime, apo gjukimet zemrës, që unë kam, gjithë ne kemi, ti marrë dhe ti sjell për para Krishtit. Kush e di, ndoshta jam unë vetëm, po kush e di se sa herë gjatë një dite, unë e gjë vetën duke gjukuar dikë. O do gjukoj atë poshtë, ke dyqani, ke fura bukës, ke trafiku, ke polici, ke zyrat që mund të shkojmë. E shoh vetën time duke, po shi si e bëjnë ata. Po, tani, ka mundësi që ndoshta dhe s'mund të them diçka, e mbaj, e mbyll gojen me fortë, po zemra dhe mendja, unë më katova, thot shkrimi. Mirë, edhe si të mund të marim këto mendime, këto gjykime, dhe t'ja nënshtrojmë këto Krishtit, të mund t'i ripërtërim këto në Krishtin. Kjo vlezër është gjithashtu urtësi, mundësuri. Tek Kolosianët 1:9, na thuhet, prandaj edhe ne, nga dita që e dëgjuam këtë, nuk pushojmë të lutemi për ju dhe të kërkojmë të mbusheni me njohjen e vullnetit të tij me çdo urtësi dhe mençuri frymërore. Pra, Pali këtu është duke thënë, e quajti këtë urtësi frymërore. Që kanë bëjnë pra, thash, me gjykimet e zemrës, me gjykimet e mendjes, kujdes, sepse këtu në fakt, askush nuk na njeh, përveç Perëndis. Le të them, në qoftë se Landi, njohuria që Landi ka, si thash, mos i flit keq Aldos. Tani le të them, nëse unë i fola keq Aldos, kjo është shumë kollaj, Landi ti ke mëkatuar se i ke fol keq Aldos. Por çfarë të bëj, kur unë vetëm mendoj, që po si e bëri Aldo këtë edhe ai, kështu, nuk them asnjë gjë. Edhe unë them, përsëri, thot shkrimi, kam mëkatuar në zemrën time, në mendjen time, dhe këtu përsëri na duhet mençuri, urtësi frymërore. Mirë? Pesë udhëzime biblike me referenca të ndryshme, do të isha duke lexuar tani, por në rregull, ti do thuash, po mirë, si të fitojmë ne urtësinë, Olandi? Në rregull, ka ndonjë mënyrë si ta bëjmë këtë, si të bëjmë unë? Mirë, më e dëgjuam fjalë të bukura, po nesër, si të fitojmë urtësinë më shumë? Pesë udhëzime biblike
dhe me këto referencat që unë sapo do lexoj tani. Është e para, duhet ta dëshirojmë me gjithë mendjen tonë. Duhet me pak fjalë të biem në dashuri me Zotin. Duhet ta duam këshillën dhe sugjerimin e Perëndis, fjalën e Perëndis. Fjalët e urta 2, 4 deri në 5. Në rast se e kërkon si argjëndin dhe fillon të rrëmosh si për një thesar të fshehur, atëherë do të ndjesh frikën e Zotit dhe ke për të gjetur kuptimin e Perëndis. Perëndia din gjithë nuk vjen me forcë. Ai nuk vjen me forcë. Nëse ti e dëshiron këtë, ai do të vi. Po Perëndia nuk vjen me forcë. Pika dytë, ne duhet të aplikojmë leximin, studimin dhe meditimin e shkrimit që të mund të fitojmë urtësi. Psalmi 19:7, ligji i Zotit është i përsosur, ai e përtërin shpirtin. Dëshmia e Zotit është e vërtetë dhe e bën të ditur njeriu e thjeshtë. Lexoje shkrimin, studioje dhe medito për të marë urtësin që na jepet nga Perëndia. Pika 3, për të fituar urtësi, duhet të lutemi. Tek e pare mbretërve 3:11-12, atëherë Perëndia i tha, me qënë se kërkove këtë dhe nuk kërkove për vete as jetë të gjatë, as pasuri, as dekje e armiqve të tu, por ke kërkuar zgjuarësi për të kuptuar atë që është e drejtë. Ja, unë po bëj atë që ti ke kërkuar, po të jap një zemër të urtë dhe të zgjuar, sa nuk ka pasur asnjëri para teje dhe nuk ka përdal askush si ti mbas teje. Solomoni u lut për urtësi, Perëndia e bekoi me këtë urtësi. Tek Jakobi 1:5 thot, por në qoftë se ndonjërit nga ju i mungon urtësia, letë kërkoj nga Perëndia që u jep gjithë pa kursim, pa qortuar, dhe ati do t'i jepet. Urtësia që na prin drejt lumturisë vërtet, nuk është e lindur në mënyrë naturale, ajo është e mbinatyrshme dhe është durat e Perëndis. Pika e katërt, duhet të mendojmë vazhdimisht për vdekjen tonë. Kjo është një pikë që Berti e ka shumë qef. Unë kam Berti në grup të vogël edhe ai flet vazhdimisht për këtë jetën e përtejme. Ne duhet të mendojmë vazhdimisht, shpesh, për vdekjen, ose e thëmë dryshe, kjo jetë këtu është e shkurtër. Psalmi 19:12 në mëson të numrojmë ditët tona për të pasur një zemër të urtë. Vlezër, ne nuk do të mund të bënim këto gjëra që bëjmë sot, nuk do t'i përkushtoheshim Perëndis, nuk do të japim jetën tonë, zemrën tonë, sepse këto janë shumë të vyera për ne, në qoftë se, Perëndia të cilit ne i besojmë, nuk është i vërtet. Në kuptoni? Po për shkak sepse ai është i vërtet, edhe ne besojmë në këtë jetën e përtejme, dhe jo vetëm në këtë jetën e këtushme, unë mendoj duhet a kemi këtë parasysh, gjërsa jetojmë për dita. Kjo është urtësi. Ti numrojmë ditët që kemi këtu me urtësi. E pesta, pika e pesta është të fitosh dituri, gjithkush duhet të vi tek Krishti. Kushdo duhet vi dhe të njohë Krishtin, kjo është ajo që farën thash më parë, ne besojmë në Krishtin Jezus si vetëmi shpëtimtar.
Dhe Biblia na thot, kush e beson Krishtin Jezus si Zot dhe Shpëtimtar dhe që ai është kryqëzuar për të, mëkatet e tua, thot, merren. Në fakt, javës që shkoi lavdi Perëndis përmes darkës Zotit, dy njerëz pranuan Zotin Krisht si Zotin e tyre, si Shpëtimtar. Unë kur nuk isha menduar që përmes darkës Zotit njerëzit do vinë në besim. Me të vërtet nuk ishte domethënë diçka e pamenduar mirë, por në fakt njerëzit kanë dëshirë të marrin darkën e Zotit. Njerëzit kanë këtë dëshirë, me të vërtet besojnë Zotin. Edhe unë thash, po pse, në qofë se do marrë darkën e Zotit, Biblia në thotë, ti duhet t'i esh përkushtuar Krishtit. Ti me të vërtet duhet t'i besosh, me gjithë mundin tënde, zemën tënde. Edhe unë thash, a ka dikush, nëse nuk e ke bërë, hajde e bëjmë tani, shumë mirë. Edhe darka e Zotit, më po them, ka sjell njerëz në shpëtim, nuk e di, vetëm vitin e fundit, shumë. Gjithë që ne si plejsi madjas nuk ishim menduar për këtë. Ndoshta një shtytje ose një shkak, ndoshta më tepër. Që po, unë duhet marrë darkën e Zotit, jam serios për këtë, t'lutem a, ç'a duhet bëj? I kujtohet tek veprat e apostujve që ata i than Pjetër, na thuaj, Pjetër, mos vazhdo më, na thuaj vetëm ç'a duhet bëjmë. Na drejto tash, hajde, jemi gati. Edhe e njëjta gjë, kushdo duhet të vi në njohjen e Jezu Krishtit si birën e Perëndis dhe si shpëtimtarin e vetëm. Kjo është urtësi. Mirë? Le të lexojmë tek e parë Korintasve 1:24. Pali thot, kurse për ata që janë të thirrur, qofshin jude ose grek, predikojmë Krishtin, fuqia e Perëndis dhe dituria e Perëndis. Dituria e Perëndis, pak fjalë, gjendet në Krishtin vëllezër, i cili na ka zbuluar atin Perëndi. Mirë? Pika dytë që un kam sot është urtësia na prin drejt një jete të nënshtruar, të përulur ndaj Krishtit, ndaj Perëndis. Ose thën ndryshe, përulësia vjen si pasoj, si rjedhoj e njohjes dhe bindjes ndaj fjalës së Perëndis. Për shkak pra atë çfarë isha duke thënë deri tani, për shkak se njohim Perëndin, ne vendosim t'i bindemi, t'i nënshtrojmë, të marrim jetën tonë dhe t'ja nënshtrojmë. Ndoshta vetëm dua të them diçka këtu të shkurtër. Biblia na thot, vëllezër motra, që shpëtimi është falas. Mirë? Edhe është falas, është hir. Hir që ne nuk e meritojmë, por Perëndia na ka shpëtuar me hir edhe me mëshirë. Me këtë bijem gjithë dakord. Por unë them ka një kusht. Perëndia ka vënë një kusht, jo për të shpëtuar, por ai thot, nëse ti do të besosh në Krishtin, atëherë merë këtë hirë, edhe këtë mëshirë. Vetëm nëse beson, në qofë se nuk beson, kështu që duhet të dim këtë, është tepër e rëndësishme, sepse kam dëgjuar shpeshherë njerëzit, po mirë pse nuk më shpëto Zoti, mu ja ku jam unë, le të vi Zoti, do më thonë, këtu jam unë. Dhe më po, këtu je, po ti duhet bash, ca hapa, lëviz, merë ca hapa, në bas të një uriz dhe dituriz që të shkrimi. Nuk mund të trim, mirë Zot, që të bëjon? Merë hapa, do më thëmë vepro, mbi atë në bas të asaj një urije që ti po merë. Përsa i përket përullësis ose nënshtrimit tonë, pa tjetër sot, edhe në botën në cilën jetojmë, por dhe më parë, dhe ndoshta kështu do tjetë dhe më vonë. Përullësia shihet si një dobësi, apo jo? Shumë për nesh këtu, kur balafaqohemi me botën aty jashtë, kur ti tregon që i përullur,
Nuk ka problem, ndoshta do shkosh dhe 5 kilometra më shumë, ku diun për diçka. Kjo duket si për ulje. Unë të më drejtën, kush e di se sa herë, në gjithë të vite, njerëz më kanë ardhur dhe më kanë thënë, Lando tash, mos u bëj kaq kështu dhe ti se, a kupton, nuk ti humb respektin ti, a kupton, njerëzit nuk të respektojnë nëse për ulesh kështu. Po shkrimi thot shumë troç këtë. Ne kemi shembullin e Krishtit, biri i Perëndis, ai që ishte bashkë me Atin kur u krijua gjithçka, gjithë universi, mori pjesë thot, me Atin Perëndi, ishte aty, ti dhe unë, kur jemi krijuar në barkun e nënës tonë, ai dinte gjithçka, imagjinoje, Perëndia i madh këtu, vjen edhe lan këmbët e dishepëve. Unë them drejtën, unë nuk kam mjaft mund këtu që ta kap këtë. Është mister. Do më thëmë, e kuptoj, po Perëndia shumë i përulur, po them drejtën, do shta kur ti e ma ti e lartë, do me vërtet do ta kuptoj. Që ky Zoti, që ka krijuar gjithçka nga asgjëja, vjen edhe i lan këmbët dishepujve, disa peshkatarve, pak të tjelate, pak Pilatit, si ishte pak shtres më e lartë, ose këtë unë, guvernatorit aty, po, këtyre peshkatarve, më shinohet qarë për ullje, se qarë vlere këti edhe unë për para Perëndis. A i në shikon të gjithë me të njëjtën vlerë. Tani, në qofë se Perëndia Krishti në jep këtë shëmbu të përullësis, kush je ti dhe unë? Ti mund të kesh mbaruar shkollën shumë të mira, mund të kesh disa diploma shumë të mira, disa ndoshta mastera, universitete, nuk di, ke ndoshta një punë fantastike, shumë të mirë, por ne e dim, këto gjëra nuk na japin më shumë vlerë. Nga ai ndoshta që është atje jashtë tek rruga dhe po lip, dhe s'ka gjë për darkë sot. Ne do shkojmë po në të njëjtën tokë, në të njëjtën dhe. Një lloj jemi për para syve ti. Edhe kjo për mua, kjo më bën që si ka mundësi, si mund ta kuptoj unë për ulljen e Krishtit. Kaq lart shkoi shembulli i Krishtit, sa është e vështirë për ta konceptuar. Merre tani shembullin e Krishtit dhe mundohu ta vësh në situatat ku je, në punë, në shkollë, në familje, në situata ku diun, ku ti je. Edhe shije veten tënde si shërbëtor. Në të çfarë do lloj niveli? Ndoshta nuk ma do mundje që do të kërkohet të lash këmbët, se mendoj që kemi dushe sot edhe, kemi drita edhe ujë, njerëzit që ku bëjnë dushë në shtëpi, kështu që. Por, ma do mendja, duhet lajm këmbët edhe të përulim veten tonë në disa mënyra të tjera. Unë shpeshherë që në drejtën them, oh, po ti laj këmbët dikujt, edhe me të vërtet kjo është përullje, them drejtën jam i gatshëm, ti jesh çorapet, merr legenin, ta lajmë shumë shpet, kollaj kjo punë. Por janë disa situata më të vështira dhe të komplikuara në jetën tonë, që kërkojnë përullje dhe as ti vet nuk e di si ta bësh, edhe si ti qasesh këti problemi apo kësaj situate. Pra, merre tani larjen e këmbëve, si akt, si vepër, edhe përpiqu ta vësh në zbatim në situatën ku ti je. Ndaj që shumë familje sot shkatrohen vetëm për shkak sepse nuk përulen veten e tyre si individ përpara Krishtit, qoftë burri apo gruaja në këtë mes. Për shkak sepse egoja është më e madhe dhe mbizotron, kishat të tëra shkatrohen, organizatat të tëra bëhen lëmsh, qeveri,
Do më thënë, shko vetëm e ndo për se cilën nga këto, vetëm për faktin sepse ne nuk ecim një jetë me përullje, që ta vlerësojmë tjetrin, më shumë se vetën, thot, vargu. Letë lexojmë shumë shpejt tek Filipianët 2:1-8. Pra në qovë se kanë ndonjë ngushëllim në Krishtin, ndonjë ngushëllim dashurie, ndonjë pjesëmarrje të frymës, ndonjë mallëngjim dhe mëshuri, atëherë e bëni të plot gëzimin tim, duke pasur të njëjtin mendim, të njëjtin dashuri, një unanimitet dhe një mendje të vetme. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për mendjemasi, por me përulësi se cili ta çmoj tjetrin më shumë se vetveten. Mos mendoj se cili për interes në vetë, por edhe atë të tjerve. Kini në ju po atë ndjenjë që ishte në Jezu Krishtin, i cili edhe pse ishte në trajt përëndije, nuk e çmoj si një gjë ku të mbaj fort për të qënë barabart në përëndin, por e zbrazi veten e ti duke marë trajt shërbëtori e u bëjnë gjashëm e njerëzit dhe duke u gjendur nga pamja jashme, por si një ri e përulli vetveten duke u bëri bindur deri në vdekje të kryqit. U përbuz nga njerëzit, u akuzua për diçka që s'kishte bërë, u tradhtua, u rra, megjithse ishte i pafajshëm, u kryqëzua për mëkatet që nuk i bëri kur, shkoi në vdekje për të na shpëtuar ne. Mos mendoni për veten tuaj, por zbrazeni dhe hiqni dorë nga të drejtat e tua. Është turci, vlezër motra, që të përulim veten tonë, Krishti dha këtë shembull. Është tepër e vështirë, unë mendoj që ne të gjithë këtu e dim ndoshta shumë mirë në anën intelektuale, në mundin tonë, është tepër e vështirë që të ecim dhe të zbatojmë, të bëjmë këtë. Tek e pari Pietrit 5:6-7, përulluni pranë në dorën e fuqishme të Perëndisë, që ai t'ju lartësoj në kohën e duar, dhe gjithë mirakun tuaj, hidheni mbi të, sepse ai mirakoset për ju. C.S. Lewis tha, përulësia nuk është duke menduar më pak për veten, por duke menduar për veten më pak. Përulësia është kur ju konsideroni interesat e njerëzve të tjerë para interesave tuaj, duke menduar se çfarë është e mirë për personin tjetër dhe duke vepruar mbi ata. Perëndia na bekoft dhe na dhën turqësi në këtë rrugë dhe në këtë udhtim që ne jemi me të. Le të lutemi. Perëndi i madh, lutemi që ti do të na ndihmosh në këtë udhtim që ne jemi. Fjala jote thot duhet të fitojmë urtësi, edhe urtësi është të njohësh ty, të kesh ty frikë. Perëndi, të marrësh urdhrimin tënd edhe ta vësh në zbatim. Perëndi, të lutem na ndihmone të përulim, të nënshtrojmë veten tonë vullnetarisht përpara fronit tënd. Lutem në emrin tënd, Jezu Krisht. Amen. Thank you.
krismale, ti e aici jos potom, e aici jos potom, për jetës zoti shpëti. Zotit, të dhjetat dhe ofertat e zemrës tonë. Thank you.
Zot, neve duam të falenderojmë me njohje në zemrën tonë për çdo bekim që ti ke sjellë në jetën tonë, Zot. Ne flasim Perëndi për jo vetëm ato që janë financiare, Zot, por ato që janë në Krishtin Jezus, jetën e re në Krishtin Jezus, Zot. Falin e mëkateve, pranimi që ti na ke dhënë, Zot. Që ti ke hapur dyert e qellit, Perëndi, që bitet të hynë. Dhe Perëndi që ti ke premtuar një përjetësi, Zot, për tërë ata që duan emrin tënd, birin tënd. Zot, ne vim para teje sot dhe kërkojmë që ti do të mësosh zemrat tona, Zot. Që me këtë fjalë që ti na ke folur sot, ne të jetojmë, të japim vëmendjen tonë fjalës, Perëndi, në mënyrë që hapa tona të ndjekin urtësinë që ti po na kërkon sot. Na mëso, na bëj të urtë në këto ditë, ndërkohë Perëndi që rryma e kësaj botës ka marrë të atë pjetën, na bëj Zot të ecim kundër kësaj rryme, Zot, në urtësinë tënde, Zot, dhe jo në marrëzinë e kësaj bote. Na mëso të jemi dritë dhe kri për të brezë. Në emrin e Krishtit Jezus, beko dhe këto ofrim, Zot, edhe qoftë Perëndi bekim për çdo gjë, Zot, im që kisha, Zot, të shtirur të bëj. Le të përdoren këto të ardhura, Zot, për lavdinë e emrit tënë. Amen. Shkoni në paqe edhe qofshit bekuar në emrin e Atit, e të Birit, e të Shpirtit të Shenjtë. Amen.